Përshëndetje. Zoti Lume, kush ka të drejtë tani të vinë në Shtetet e Bashkuara pas këtij vendimi? Sepse ata që nuk do vinë janë të shumë, por kush janë ata që do vinë? Si në vërtet kjo ndarja është në disa kategorina. Kategoria e parë është nëse ke vizë bën një B2 që është për vizitor, domethënë kjo nuk do të pezullohet. Ke drejt vish në Shtetet e Bashkuara si vizitor, por detyrimisht që ka për të pas një mikëqyrje më të rreptë nëse do ta abuzosh këtë privilegj. Për shembull ka shqiptar ose prej vendeve tjera që vinë këtu si vizitor dhe punësohen. Kjo është jashtëligjore, nuk ke drejt punësohesh si vizitor sepse ke ardhur vizitor, jo si punësues. Për sa përket vizave të biznesit do të ekzistojnë, domethënë nëse një shqiptar ka një biznes në Shtetet e Bashkuara që ka një filial të lidhur me Tiranën ose me Shkodrën ose me një vend tjetër, ka drejt që të vinë këtu domethënë për mikëqyrjen e punëtorëve, në nënshkrimin e kontratave, këto do të pezullohen. Që do të pezullohen më tepër janë bashkimet familjare, sepse ka pas shumë abuzime. Po ta shihsh për shembull nëse një këngëtar ka në Shtetet e Bashkuara me bën një B2 dhe ka bën një koncert, nëse ka bën gjatë koncerteve $5.000 se po jap një numër, është larguar nga Shtetet e Bashkuara pa i pagu taksat që duhet paguhen në Shtetet e Bashkuara. Gjithë i paguajnë taksat këtu. Nëse ke raste për shembull që një femër shqiptare ka hyrë në Shtetet e Bashkuara, ose femra prej shteteve tjera, e kanë abuzuar privilegjin që është dhënë që të vinë këtu sepse kanë lind fëmijën, por nuk e kanë deklaruar në ambasadë që kanë kënë shtatzan, ka lind fëmijën vërtet në Shtetet e Bashkuara. Spitalin e kemi paguar ne taksa paguesi që është $34.000, është larguar nga Shtetet e Bashkuara me fëmijën me nënshtetësi amerikane dhe ky privilegj që të kenë një bashkim familjar ku fëmia atje në moshën 21, në kohën ku mama e vet domethënë ka mashtruar për ambasadës dhe nuk i ka paguar obligimet financiare për linjën e fëmijës, do të pezullohen këto gjëra. Të njëjtën gjë domethënë ka të bëjnë me për sa përket ndasinave ose ka abuzime domethënë që ke bën një sponsorizim të sjellësh print këtu. Ajo kërkohet që për 5 vite të ketë një garanci që personi që ka sponsorizuar ta marrë familjen, ta mbështesin familjen nëse janë prindit ose kushdo që jenë për 5 vite domethënë nga ana financiare dhe nga ana shoqërore. Nëse nuk e bën një gjë tillë domethënë ke obligime, ke dënime për atë punë. Ka shqiptarë se po flasim për komunitetin tonë nga që jemi shqiptarë të dy. Ka shqiptarë që në vërtet kanë bën ndasina falso. Kartë fëmia e vet, prini, nana dhe baba janë ligjërisht që të kualifikohen domethënë për dytë ardhuna për sa i përket shtetit këtu. Këto janë abuzime që janë flagrante, janë haptas. Po ti shifsh numrat domethënë janë 37% e të hujve që vinë në Shtetet e Bashkuara janë në ndihmë sociale. Kjo përfshin edhe shqiptarët. 47% e të hujve që janë në shtetet këtu nuk janë punësuar. 62% e të hujve që votuan në New York për mandamin, votuan domethënë për një ideologji që në vërtet ishte ideologji që kanë lënë shtetet e tyre. Domethënë ka implikime politike, ka implikime sociale, por është edhe siguria nacionale, sepse domethënë të hujt janë ata që bajnë krimet më të shëmtuar ose më të rënat në Shtetet e Bashkuara. 37%, se po shkruaj të numrat prapë të statistikat, 37% e personave që janë sot të dënuar në burgjet federale janë persona që s'kan linë në Shtetet e Bashkuara. Ne na kushton $70.000 në vit për një person që është i dënuar në burgun federal, ne shpenzojmë $70.000 në vit. Ky person domethënë nuk do të ishte në Shtetet e Bashkuara. Por kjo është shqetësimi që ka Departamenti i Shtetit për momentin, ka pas një abuzim të jashtëzakonshëm këtyre privilegjeve dhe fakti që është privilegj ky domethënë është Departamenti i Shtetit ka drejtë që në vërtet të japin urdhën që të bllokohen për momentin dhe të ketë një veting më të ashpër, më të rregullt. Kush janë tani që po vinë në Shtetet e Bashkuara dhe pse po abuzojnë sistemin tonë? Po, çfarë ndodh me ata që janë në proces së pari dhe së dyti, marrja një vizë në ambasadë nuk do thotë definitivisht që ju mund shkoni pra ai që e merr në Shtetet e Bashkuara, pasi mundet që të kthehet edhe në dogan, në avion sapo zgret. Po a diskutueshme, domethënë kam raste unë si avokat që kam përfaqësuar, si jam unë një mush shqiptar në këto drejtime, nëse ty të jepet viza kur e merr vizën ambasada të paralajmëron që nuk do të thotë që viza që dam ne të lejon të hysh në Shtetet e Bashkuara. Kjo të lejon të udhëtosh deri në kufinin e Shteteve të Bashkuara. Në kufi domethënë pika kufitare se dogana ka autoritet plot dhe ka raste që nëse e verifikojnë ose kanë dyshim që në vërtet ke ardhur për arsye tjera, jo për vizitë, atë kthejnë direkt nga aeroporti dhe ka pas raste që shqiptarët i kanë kthyr. Rekomandimi që baj shqiptarëve është që në vërtet të jenë të paraprigatitur kur të vinë Shtetet e Bashkuara që të mos kenë oficeri i doganës, mos kenë asnjë dyshim që ti në vërtet ke ardhur për arsye tjera në Shtetet e Bashkuara.